Mendimi i Ben Blushit ngjall gjithmonë reflektim e debat, rregullt e cilit nuk i ka përjashtuar dhe analiza e fundit e shkrimtarit deputet. Varfëria e shqiptarëve dhe reformat janë boshti i radhëve të publikuara në shtypin e ditës që mbajnë firmën e Blushit, radhët e të cilat Henri Çili nuhat përpjekjen për një artikulim e promovim politik. Sigurisht që dalloi diçka, s'është për të fshehur, dalloi diçka, një përpjekje për një artikulim politik, për një promovim politik, detajet e cilit nuk i di përderisa Blushi nuk ka thënë politikisht, po unë paktën edhe ka që quaj një kontribut për të bërë një debat. Pse? Qeverisja aktuale po bën rreth 2 vjet, një vit e gjysmë, më shumë se një vit e gjysmë. Dhe një farë mënyre po i mbaron countdowni i proceseve modernizuese, estetike, ligjzbatuese. Dhe duhet vinë në thelbin e, duhet vinë në thelbin e reformave. To janë parakushti reformave, por reformat e vërteta nuk janë. Këtu bie procesi i dakord me Blushin. Po në tërsi në prononcimet e fundit, duke filluar nga shkrimi për Sirizën ose përfshi dhe ky shkrim, u them që kemi një fazë të mendimit politik të Ben Blushit, cilë duket një pararendje për të kapitalizuar politikisht paknajsin ndaj reformizmit ose ndaj reformave. Ashtu si Çili, edhe mentor Nazarko nuk është dakord se varfëria në shoqërinë shqiptare është në nivelet e 20 viteve më parë. Për të nxjerrë një përfundim si ky, të duhet mbështetim te dhëna empirike. Në gjykimin tim, këto 20 vjet të fundit, të ardhurat për frymë të individëve në Shqipëri janë rritur ndjesh. Kështu që në këtë kuptim, mjafton ky fakt për ta hedhur poshtë të përfundim të shkruetur bukur të zotit Blushi, i cili ngërthen vetveten shqetësim fisnik, domethënë nevojën për luftë që ajo përqindje popullsisë është e varfër të zvoglohet. Ndërsa Arjan Vasjari pohon se do të dëshironte të shikonte Ben Blushin të fliste me statusin e politikanit dhe jo të publicistit. Analiza e Blushit, po mos ta dije se cili ishte autori i saj, do të krijojë bindja që ishte një analizë produkti një analisti, një publicisti. Sigurisht Ben Blushi është një profil mjaft i rëndësishëm në Partinë Socialiste, mund të flasë me çfarë lloj statusi, por unë do të parapëlqej që Ben Blushi mos fliste me statusin e publicistit, statusin e analistit, tjerë, por do që fliste me statusin e politikanit. Nuk mund të ndahet dot zoti Blushi, veçanërisht për themi, profilin e tij, për statusin aktual, të ndaj veten e tij nga posti politikanit. Zoti Blushi është pjesë integrale e politikës. Vasjari gjykon se asnjë qeveri nuk e redukton dot varfërinë në një vit e gjysmë, ndërsa Henri Çili pranon se situata është përkeqësuar gjatë qeverisë socialiste, për shkaqet i sheh te kriza në Greqi dhe Itali. Nazarko nga ana tjetër mendon se operacionet si ato për energjinë dhe ndërtimet pa leje shkojnë përtej reformave. Pa diskutim, ata nuk e kanë prekur drejt për drejt, por pasojat pozitive të reformave për mendimin tim do të ndihen dhe impaktojnë dhe shtresën më të varfër. Për shembull, të gjithë shqiptarët janë më të sigurt sot pas disa proceseve modernizuese ose ligjzbatuese në arsimin e lartë, po zëmbi e fjala, që diplomat e tyre janë më të sigurt edhe në institucione më të ligjshme ose më cilësore. Të gjithë shqiptarët sot janë më të sigurt që nuk do të dëmtohen nesër nga një ndërtim pa leje, i cili do t'ju marrë një copë të shtëpisë apo do të nxjerrë një pallat përpara, apo do t'ju nxjerrë një kthinë apo do t'ju prishë rrugën. Gjitha këto kanë karakter të fuqishëm reformator, sepse këto janë momente që themelojnë një sistem, ose e ndryshojnë radikalisht atë. Në këtë kuptim, këto janë më shumë se sa, madje janë më shumë se sa reforma. Të kalojnë reforma e cila në fund të fundit e lë sistemin aty ku është, no? Pra ndryshon atë që është e gabuar, që është e keqër, dhe tjera. Bashkojnë me Blushin atë që të duhe që të kishte shumë projekt ligje, natyrisht dhe ekzekutim tyre, në përmasën propozuese, pra në krijimin e një ofrimin e lehtësira. Që të mendosh që një reformë e caktuar, domosdoshmërisht, direkt, duhet që të ketë një impakt tek të varfrit, unë besoj se kjo është utopike, nuk mund të ndodh. Sigurisht ka reforma të cilat mund të prekin drejt për drejt shtresën e varfër. Por nga ana tjetër, ka reforma të cilat indirekt prekin edhe shtresën e varfër, sepse duke qenë reforma të cilat shëndoshin sistemin në tërsinë e tij, në një mënyrë apo në një tjetër ndikojnë edhe tek shtresat e varfër. Po, mund të themi gjë që qeverisja Rama nuk ka qenë një qeverisje sociale. Nuk ka qenë një qeverisje sociale. Madje disa nga reformat e tij, nga të ndërmarra në këto një vit e gjysmë, janë reforma qartësisht antipopuliste.
madje nëse duam edhe antipopullore. Ndonse vlerësojnë fort publicistikën e Blushit intelektual, analistët kërkojnë të shikojnë tek ai politikanin. Nazarko bën apel për një aksion politik, ndërsa Vasjari që e gjykon shkrimin e Blushit giljotin ndaj qeverisë, gjykon se deputeti socialist duhet të organizojë një grup të kolegëve të tij për të paraqitur një mocion kundër qeverisë. Për një politikan e presim aksion politik, pavarësisht se është në një rol ekzekutiv ose jo. Dhe një shkrim, një koment autorial, do ta quaj koment autorial këtë, nëse doni nga pikpamja statistikore mund ta quaj edhe elegji migjeniane, moderne, shkruhet shumë bukur, për një politikan kërkohet aksion politik. Do thotë një ligj, një projekt ligj, një ashtu është një analizë thelluar, do thënë, për ato probleme që ka që karakterizojnë shoqërinë shqiptare apo qeverisjen dhe mundësisht propozimin për zgjidhjen e tyre. Është gati një giljotinë për mazhorancën aktuale, atëherë ti duhet ta çosh deri në fund aksionin tënd. Dhe instrumenti kryesor për ty si një politikan, si një deputet në parlament, është të kërkosh një mocion votbesimi për qeverinë, për të qeveri e cila në pikpamjen tënde rezulton një qeveri totalisht e falimentuar, një qeveri e falimentuar në një vit e gjysëm qeverisje. Henri Çili ka hedhur në një libër idetë e tij për reformat dhe që aty peshkon një këshill për qeverinë në Rama. I ka ardhur ora dhe po shkon në countdown nevoja e një reforme ekonomike totale e të gjitha sistemeve, duke braktisur për mendimin tim, edhe kam thënë, kam parashikuar dhe tek libri, ose kam përshkuar tek libri, duke braktisur pas një zitim idet idiotet e 23 qershorit, nga të cilë do qofshin. Nëse gjërat nuk do të ndryshojnë, perceptimi është se eseja politike e Blushit rrezikon të tjetërsohet duke u konkretizuar në formë.